Miq të dashur, mirëmëngjes. Edhe sot jemi takuar së bashku në këndin e kuzhinës për të nisur një ditë të re edhe me sugjerimin për katës për receptën që do të vi nga shef Titi. Mirëmëngjes, mirë se dëgjeta. Mirëmëngjes, Odina. Më pëlqen ta Odina. Ma e një vajin për këtu, ma e një truë. Pse, i kemi të gjitha këtu sepse i ka sjo kompania Bex. Vaj Artis është edhe për këtë recetë që do përdorim sot. Është, Sa e do gatuan? Është një recetë me prejardhje ruse. Është beef stroganoff, është emri i sakt i recetës, që është një mish viçi, një pjesë e butë, që shërbet me këpuza dhe qep, dhe si shqyqë ruse dhe jetë makaronat, që unë sot kam zjedhur sa makarona me përmbajtje misri dhe orizi. Nga do ta nisim për të realizuar këtë recetë? Për të realizuar, unë kam edhe një pikant që nuk ngjit. Marrim mishin si fillim. Dhe ne do përgatisim një racion, kështu që presim në pjesë të holla. Do presim mishin në pjesë rypa. Për të bërë këtë do t'i një thikë e prehet së që prej të njëshe. Kemi vetëm tullë. A si bëhet fjalë që është vetëm tullë? Receta e bifit e mishit të viqit, që në këtë rastin tonë quhet beef stroganoff. Nuk e di se si i ka mbetur emri stroganoff, do t'jetë në emër... Ka shumë reset që do të nga bëjtë ndihemi të knaqme me ati që do të shqeme dhe do të do të nga mbaj gjatë. Kjo pësoj se do t'i mjaftoj. Fillimisht, unë do të bëjtë dhe përgatitin e urdhës, kam 3 therpi urdhër, do t'i shtyp dhe do t'i shtyp pak që t'bëjnë në formë paste, në formë gjalpi. Ok? Ok. Kjo është parë për gatitje e parë. Kemi qipët, kemi dhe kërpullat. Unë duhet të bëj gati dhe ujnë është gati për thojse, me pak, do mësi dhe shkrypet lutem? Pa tjetër, shkrypën tonë të kushe. Atere, pak vaj ulliri, dhe ti nuk vaj ulliri. Vaj aqis. Shkryp, kjo është një kryp e kushe, dhe makaronat. Makaronat, dhe masa makaronat është dhe të përzirësit të lukëm, është një përzirës e makaronash. Falim deri, Rudi. Pa? Bëjmë një përzirë. Zakonisht kohën sa që ndrojnë e kanë të shkruajtur në letër, po prapërsisht... Rëth 8 minuta. Po gjithsesi, ne dhe të përvojmë të lem pak al dente dhe të zinë me zjarë mesatarë. Okej, ndërkëto, nërkohë që makaronat zinë, neve vajnë prapë për duhet vajnë. Vajnë rrët një lukë vaj dhe mishin. Kjo e cëtë do marri rrët 50 minuta dhe e sa të mishin të zi 100%. Ndërko shpërkasim e kryp. Të ndryshojnë gjyrën mishin sepse po skuqet.
Mishi skuqet, tash ti, kur ta kthejmë nga krahu tjetër, do hedhim edhe udhën. Udhën. Do punojmë me zjarë pasitetin, udhën do punojmë me zjarë shumë të avashtë, për arsye se udha na digjet. Kemi shumë kujdes, që mos na krijohet në një zezë e digur, dhe jep për ndryshon shijen në recetës. Pjesa e mishit digjit dhe tjetë një pjesë e frënçme, që është gëgja e butë. Dhe mënyra e prerjes së mishit është që në mënyrë të tillë, domethënë në rryba, për na dhën mundësinë e gatimit të shpejtë. E kuptoj. Ka një ndryshim kuzhinat e huaja që nuk i zihen gjërat. Nuk i zihen fort, ndoshta siç e mësoni shqiptarët. 4 orë apo 5 orë. Kështu që dhe mënyra e prerjes është për këtë punë. Do të lem dhe se të kryoj një kore një sipërfaqe të kuqe rrënd. Ndërkohë po zihen makaronat. Ndërkohë po ndoj dhe makaronat një kosisht. Njërës. Ok, Rudi, e në erdi. Përshimë të dojtë një pjatë të udëm. Pamja gjithashtu. Një pjesës të punës. Atere, kam edhe një pregatitit vogël. Me kërpurdat. Kërpurdat. Një proces interesant. Eqim lëkurën. Pjesën e sipërme, lëkurën. Kërpudat gjithashtu kanë vlerat e tyre, ato në fakt janë të ndryshme, ka dhe nga ato që janë helmuese, por ne nuk i kemi ashtu, sigurisht. Ne kemi kërpudat shumë të mirat e ushqyëshme, po lezoja që luftën kancerin e gjirit, kancerin e prostatës, gjithashtu uli nivelin e kolesterolit. Dhe shumë vlerat e tjera në të njëtën kohë, vetëm duhem përzjetur kërpudat e duhura në mënyrë të tilë që mos të gabojmë dhe të bëjmë në gabim nga ato që nuk them pas. Nëse dalin gjynë për kërpudat vetë, po në dy qanë, besoj se janë kontrollume dhe janë të... Të paktën, ati ku shkojnë produkte nga kompania Avex janë ashtu, dhe në këto pjesën për të bërë një recet tjetër, unë dhe shkoj... Në këtë loj prerje, për recetën tonë Beef Stroganoff, apo Beef Vici, recetë ruse. Kjo është mënyra prerjes për këtë recetë. Sokuza mesatare. Do t'i eqë me një anë këto dhe qepën. Dy pjesë të bardha, në pjesë ndoshat pak të bardhe dhe pak jeshil, jo vishtat. Vishtat dhe jenë në i komët vonë. Ti është vetëm për t'i dhëm një dizanim pjadës. Tërë qepa në tërë, në... Dhe vaj që s'kushëm ishim pak më parë. Dhe kërpullat. Nërgohëm po e ndes. Po e ndise dhe unë gja saj kohë të bëj pak... Nështë do të duhet të atrazoj. Vetëm me zjarë me satar. Tudem. Nërkohë që ti përzijen atje, unë përbëj ca rrath.
Këtë ndryshkoj pjatës tonë për mrekulli, dizajnimi për në fund pjatës. Do shta duhet të shtojmë pak vaj? Për një sekund, jam aty me ty, Rudi. Shumë pak, një gjysë luge, do shta? Po. Të pullat, sa do të jepet një zbutje letë, se do vje dhe mishi këtu, dhe do nëzijen dhe këpullat bashkë me mishin. Ndërko, unë kam parë përgatitur se nuk më ridikoha të tem, një kubik, një dado viqi, me që kemi recetën me viq, që nga mëson nga veksi të gjithë të lojët e dadove. Atere, sa për dini, kjo recet është për 2 persona, ose për një person që ka arë nga të një tre. E, kuptoj. Që është i rritur. Okej, mishin të dutëm? Po, mishin që e përgatitëm pak më parë. Në stonë me kaqë. Dhe unë mund të vazhdoj më të skuq për asyri se kërpuva është budur dhe gja dhe të gjysëm litri ujt erëzat që kemi edhe këtu, bashkojnë në dëngun e mishit të viqit, me kërpullën e mishin aktual që ne i damë një skuqje para prake. Okej, shikojmë rutina dhe makaronat që besojnë se janë bërë gati. Sekret, makaronat e shushimi që përnë më shpejt dhe e ke parë që shku këpej është nga shtëpia se gatuar asgjë, makaronat janë të parë që shkojnë në zjarë. Janë bërë. Vedëm, që të presim ndoshta 7-8 minuta. 7-8 minuta me sotarit. Po. Okej. Do shëmë qëfar kemi bërë. Që kemi ka të ndisur. Atere, unë mendoj se lëngu ka filluar të trashet. Vesh pak lukën, ndoshta do dhe 2-3 minuta. Dhe besoj se kjo recet. Dhe kësa recetë për vjenë fundi. Ashtu si për vjenë fundi dhe minutëve të emisionit tamë. E vërtet. Apo rubrikës tamë. Rubrikës e receta juaj, ku ne shdo ditë vim për të sugjeruar një nga recetat e menus tonë për të servirur për familjarët juaj në tryezat e rëndësishme ku duhet të kemi dhe produktet të rëndësishme dhe të ushqyeshme, si që janë për shembull këto që vinë nga kompania Avex, duke nisur me vajnë artis, me salsën për largos, me qara për të shoqëruar mëngjeset tuaj apo vaktet midis zemrat midis vakteve, në të njëjtën kohë keni biskota, çokoladë zezë, vajnë vitami, si është shumë i mirë për të ushqyer fëmijët tuaj në mëngjes përpara se ata të vrapojnë për të shkuar në shkollë dhe për të nisur një ditë të re, dhe gjithçka tjetër që mund ta gjeni në të gjitha pikat e shitjes së Ecomarket. Ndërkaq ne jemi duke gatuar sot diçka shumë speciale me Chef Titin. Më duket sikur thua jam i fuqishëm. Strong enough, kjo do të thotë? Strong enough, për strong enough është loj i recetës ruse. Kjo që nga një recetë në origjin ruse? Po, unë të thashe këtëdim, është një recetë në origjin në Rusia dhe është specialitet rusë. Atë e lëngu është bërë perfekt. Kështë të duket në sërë? Perfekt, e lëngë për 2 minuta të me zjarë të ullurë. Ndërko, unë kam dhe qepët e njoma. Si dhe t'i bajtëm qëllimisht për t'i hedhur në këtë fazë të punës? Sa për të smutën për 2 sekonda? Ndërko që
Миши, миши, релаксовать по 2 минуты. Он дает пятом, где ты бы гады... Шербимин. Шербимин на пятте, база с макаронами. Бесой, сэш мяф, трудина. Мяф, да. Пошёл, когда стоим эле масом. Dhe fundi i kësa recete. Në duhet një lukë t'lute. Një kujtë kemi edhe lukën. Në gjithë kjo do shvërshtohet mbi makarona. Kjo mas. Ishtamash për dy persona. Ose, si shtatë dhe ju, një person i cili sa po është kërë nga puna dhe dëshiron të rikuperoj energji. Ishtë në zlamba. Edhe kështu më da temi më gjurë në popullet. Duket shumë me këndshme, shumë e shishme. Si për syrin, besoj se edhe shia kështu do t'jetë. Si nga salca, për makaronat më shumë, dhe kjo nuk është e imja. Ok, mund të ambash. Mua do të më duhet pirun. Për para se të përfundojmë, pak i përzi dhe a kjo kripa e di që e do shumë pak. Ok? Po? Pirun për mu nuk ka. Ka dhe pirun për ty, por ti dhe që mua më duhet luka. Unë kam luk, po unë s'kam pirun. Ok, parkojme të qitu? Êshtë moment i provës. Në fakt, për këtë recet jam vërtet shumë kurioze, sepse nuk e kam gatuar në një herë. Êshtë diçka e veçantë që s'para e më gjonë. Dietë absolute dhe me yru. Mua më duke shumë e mirë, nuk kam hapsirë për të vërë asë një korrigjim të vogël. Më ogjë prurin, s'më letë të klasë, provojni. Që sot, Nadje, mishë dashër? Atere, mishë viqi me kërpuda dhe me bazë makaroni. Nuk është nevoja që të shkojmë ke stroganoffi, por kjo loj recete e ka bazën, e ka prejardin nga Rusia. Provojni që sot në mënyrën tua e shqiptare, ne kemi shqiptarizuar e sa kemi mundur dhe ishte perfekte. Mos haroni produktet e rëndësishme që vinë nga kompania Aves dhe që i gjeni në pikat e shitjes Ecomarket. Recepta jonë sot është një sugjerim i përkryer, nuk do zhvinjeni, të rita këmë nesër në orën 8:30. Mirupafshim. Mirupafshim.